Kom marrë 6 muj ditë urdhër largim dhe nuk bon mu dorëzu kur. Edhe nëse thot një oficier ta then një qëndrimin pa pas pikë drejtën, nuk bon me dorëzu edhe. Si u ndjeve? Normal shumë keq. Edhe faktën mu më kanë largu pi Kosovës. E kom marrë 6 muj ditë urdhër largim. Më kanë largu pi Kosovës. Po, edhe cila ka qenë arsyeja? Arsye, asnjë arsye. Veç që më konë ortak, ajo ortak jem më ka qitë pi salonit tem. Po qaq letë mundet? Qysh, atëherë para 5-16 vjetë, letë u konë. Po. Edhe jem shku te ambasadi Turqisë, i tregova punën senet, i tregova.